Formula 1 aty me ta zi për 3 sekonda, 2, 2, 3. Se të më absurd se në harrua, le të shavi. Po që i do thonë bre? O pës, pa merë vesh një shqipa së hajde po. Qa keni bre, qa keni? Po merë ke vesh? Po jam mësë s'demi gro kërë, po të ta kaloj. Qa ta kaloj? Me kërë ku dush të. Dhe shqiptar shtisht, je ta kaloj, je toka, ishte toka. Qa keni vëlla? Po e një tokë s'demi gro vesh. Apo deni me testu? Po, kur du. Hajde me mu. Ja pra këtu jemi në Mirush të Malishevës, rruga Imer Krasniqi. I kena një dy vllazni këtu që janë të shty të botë sëp mes veti, jeta muj, jeshta muj. Hajde të këshyrim tash cili për ja muj. Yes, man! Qa u bo bre djallë? Po vlo, guma, guma. Guma? Po. E shpa, e shpa këto. Qku be ta shoj guma bre? Po hajde vlo, ma shpejt se ma kaloj kë. A se s'ta ka lënë, pret. Qyrë më kë, kë. Hajde vlo, ma shpejt, hajde. I ka i tje bre djallë? Qysh më një ka i tje, bës po... Shumë po përngjon njonin, a? Po sëm një, jo, po hajde mos e që shkaj kë, e. Po që atë faj që shkaj e ra, ndodhet, boni pak i rrit ashtrës, që mirë si guma. Hajde more mo vlo, Hajde, se nuk që... e mëne, formula 1 aty me ta zi për 3 sekonda, 2, 2, pret, ka dal. Pret. Haj, ja se bëhet rrullasë, ja, ja. Allah e ka shkues. Jo, pa ku kalu për ti gjatë të bre. Po ja pe veç guma më noli, se nësë kurë që nuk e kalu. Guma më noli, më së nxjerr tash guma gjuma. A u shite më herë tash ta paloj graj. Jo, e roni, mirë guma.